Përshëndetje. Tema e mësimit për sot është ushtrime për ndajshtimin. Por para se të filloj me modelet e ushtrimeve të përzgjedhura për këtë orë mësimi, mendova t'i bëjmë një përmbledhje njohurive të marra një orë më parë për ndajshtimin. Dhe konkretisht, ç'është ndajshtimi? Ndajshtimi ishte një lloj përcaktori i shprehur zakonisht me një emër në rasën emërore trajta e pashquar. Njëkohësisht, për t'i sistemuar më mirë njohurit që ne morëm, përdorëm emërtimet ndajshtimi paveçuar dhe ndajshtim i veçuar. Kur ndajshtimi ishte i paveçuar? Ndajshtimi është i paveçuar kur ai nuk ndahet me presje me emrin bërtham që përcakton dhe ky ndajshtim mund të ndodhej para ose pas emrit bërtham. Ndajshtimi ishte i veçuar kur ai ndahej me presje dhe saktosonte më gjërë emrin bërtham. I rifreskojmë këto njohuri përmes dy shembujve. Daj miri më solli një dhuratë. Atëhere, grupin e mërore kemi dajë miri. Bërthama në këtë grup e mërore është emri miri. Ndërsa, përcaktorin dhe ishtim është emri daj, që ne e emërtuam dhe ishtim të paveçuar, sepse nuk ndahej me presje me emrin bërtham, lidhe drejt për drejt me të. Kemi rastin mësuesi, një djalë i ri në mosh hyri në klasë. Grupin e mërore kemi mësuesi, një djalë i ri në mosh. Atëherë, kemi emrin bërtham mësuesi dhe grupin e fjalëve të shënuar me të kuqe, një djalë i ri në mosh, që i jep më shumë informacion për bërthamën mësuesi, të ndarë me presje me të dhe që ne e emërtuam përcaktor ndajshtim. Kujdes, në orën e mëparshme, ne patëm edhe për drejtshkrimin e atyre lloj ndajshtimesh të cilët shkruhen midis thonjzash dhe me shkronjë të madhe. Dhe këto ndajshtime ishin ato që shprehnin emërtime institucionesh, tituj librash, emra rrugësh e të tjerë. Dhe morëm shembujt. Shkolla Rilindja ka ambiente bashkohore. Bërthama ishte emri shkolla, ndajshtimi ishte emërtimi shkollës Rilindja, midis thonjzash dhe me shkronjë të madhe. E njëjta logjik edhe për dy shembujt e tjerë. Në rrugën Myslymshyri ka shumë lëvizje, grupi emëror në rrugën Myslymshyri, bërthama rrugën dhe emërtimi rrugës Myslymshyri që është përcaktori ndajshtim, vendosej midis thonjzave dhe shkruaj me shkronjë të madhe. Librin Peter Pan e kam lexuar me një frym, atëherë grupi emëror ishte librin Peter Pan, bërthama emri librin, ndërsa ndajshtimi, përcaktori ndajshtim Peter Pan, që është emërtimi i titullit të librit, vendosej midis thonjzash dhe shkruaj me shkronjë të madhe. Atëherë, kalojmë tek grupi i ushtrimeve të përzgjedhura për këtë orë mësimi. Kërkesa e ushtrimit është dallon ndajshtimin në grupet e mërore të thëna dhe thoni ç'tregon ai. Rast i parë, mësuesa Groni filloi të fliste për ngjarjen e sotme. Ndalem te grupi e mëror i cili ka ndajshtim dhe është mësues Agroni. Atëherë, ky grup emëror ka dy emra. Ju rikujtoj se si do të dallonim cili është bërthama e këtij grupi emëror dhe cili është emri ndajshtim. E marr grupin emëror dhe e lakoj në 5 rasat e lakimit dhe emri që më ndryshon dhe form ishte bërthama e këtij grupi emëror dhe emri që më mbete i pandryshushëm ishte emri përcaktor ndajshtim. Atëre, mësues Agroni, i e mësues Agronit e kështu me radhë. Atëre, bërthama ishte emri Agroni që ndryshoi formë gjatë lakimit, ndërsa përcaktorin dhe ishtim është mësuesi emri që mbeti i pandryshushëm gjatë lakimit.
përcaktori ndeshtim mësues tregon profesion. Me të njëjtën logjik do të analizohen dhe rastet e tjera. Romani Harry Potter pëlqehet nga të gjithë. Grupi emëror është Romani Harry Potter. Bërthama e këtij grupi emëror është emri Romani, ndërsa Harry Potter, që është titulli i librit, është emri përcaktor ndeshtim. Dhe kujdes edhe drejt shkrimin që vendoset midis thonjzash dhe shkruhet me shkronjë të madhe. Rasti tjetër u gëzua shumë kur pa në derë Nën Marën. Grupi emëror është Nën Marën. Atëherë, bërthama e këtij grupi emëror është Marën, ndërsa emri përcaktor ndeshtim është Nën, që tregon përkatësi farefisnie. Kemi rastin tjetër. Fjalën e bukur më mëdhe e ka krijuar Jani Vreto. Kemi grupin emëror, fjalën e bukur më mëdhe. Kemi bërthamën e këtij grupi emëror, që është emri fjalën. Kemi përcaktorin e bukur. Kujdes, e kemi të shprehur me mbiemër dhe emërtimi i këtij lloji përcaktori është përcaktor me përshtatje. Dhe kemi emrin më mëdhe, i cili po të lakohet komplet grupi emëror, nuk ndryshon formë. Dhe ky përcaktor ne e tham që është përcaktori ndeshtim. Pra, ndërtimi këti grupi emëror ishte pak më i ndryshëm se sa i grupeve emërore të mësipërme, sepse kishim dhe llojin e përcaktorit të mësuar në orët e mëparshme që shprehej me mbiemër dhe që emërtuam përcaktor me përshtatje. Po të shikoni me vëmendje, më më dhe e kam vendosur midis thonjzave me qëllim që kjo fjalë të dallohet në raport me fjalët e tjera. Kalojmë tek rasti tjetër. Gjatë muajit prill, natyra vishet me ngjyrat e pranverës. Kemi grupet emërore gjatë muajit prill dhe me ngjyrat e pranverës. Analizojmë grupin emëror të parë. Bërthama e grupit emëror është muajit, emri muajit, ndërsa prill, që emërton muajin, është përcaktori ndeshtim. Po t'i bëjmë provën, pra ta lakojmë grupin emëror, do të shikojmë që muaji do të ndryshoj formë, pra është bërthama e grupit emëror, ndërsa emri prill do të mbetet i pandryshueshëm, pra është përcaktori ndeshtim. Jo më kot kam vendosur dhe një grup tjetër emëror, me ngjyrat e pranverës. Atëherë, analizojmë dhe këtë grup emëror. Bërthama është emri ngjyrat, ndërsa përcaktori është e pranverës. Përcaktorin e kam të shprehur me emër në rasën gjinore. Pra nuk kam të bëj me llojin e përcaktorit ndeshtim, por kam të bëj me një lloj përcaktori që ne mësuam në orët e mëparshme, të shprehur me emër në rasën gjinore dhe që ne e emërtuam përcaktor me drejti. Rasti fundit, po lexonte gazetën Shekulli. Grupi emëror është gazetën Shekulli. Bërthama e këtij grupi emëror është emri gazetën, ndërsa përcaktori ndeshtim është emërtimi i gazetës Shekulli, që vendoset midis thonjzave dhe nis me shkronjë të madhe. Shpresoj të kemi qenë qartë në sqarimin e shembujve dhe që t'ju ndihmojnë sado pak në ushtrimet që do të bëni në vijim. Faleminderit.